A pati ti një episod gjatë kohës që ishe shtatzën me djalin e parë për shkak të frymarrjes apo e ke pasur me të dytin? Po, ka qenë në fund të shtatzanisë me djalin e dytë, gjatë kohës që djali i madh ishte në gjumë dhe unë po e mbaja sërish ulur, ishte ora 3 ose 4 e mëngjesit. Unë të gjoj një lëvizje afër barkut tim, edhe ndjej që nuk është nga brënda, domethënë nuk është bebi që po lëviz, dhe vendos dorën dhe ndjej stomakun e djalit që po mbaja në dorë, që kishte një lëvizje, dhe kur e largoj e shoh që kjo pjesa afër gjoksit futej brënda dhe dilte jashtë me presion. Edhe kisha lexuar pak që është domethënë distresi i frymarrjes. Në atë kohë nuk ishte dhe Instagrami shumë i zhvilluar, nuk ishim shumë informacion ose të kishim video që vizualisht të dinim çfarë po shihnim, thjesht nga leximet nëpër libra ose gjëra që kanë lidhje me bebet më shumë, edhe vendos të shkoj në urgjencë, ku ishte hera parë që morën seriozisht sepse është rast i rrezikshëm.